Në zgjedhjet e ardhshme, gra do të përfaqësohen në mënyrë të barabartë. Përkatësisht 50% nga kandidatët në listat e LSDM-s do të jenë gra. Këtë e premtoi kryetari i partisë Zoran Zaev në fjalimin e tij në forumin e gruas të LSDM-s, i cili kryesisht foli për rëndësinë e rolit të grave në shoqëri. Ne jemi udhëheqës të konceptit 50-50 për përfaqësimin e grave në politikë, jo vetëm si numër, por si esencë, si cilësi. Kur, nëse jo sot, të them se jam në anën tuaj, në listat e ardhshme zgjedhore, LSDM-ja do të ketë 50-50 barazi të plot. Në konferencën vjetore të Unionit të Forcave të Reja, fjalim mbajti lideri i VMRO-DPMNE-s Christian Mickovski, i cili porositi të rinjtë se ka ardhur koha e ndryshimeve, por nuk e lëshoi mundësinë për të kritikuar kryeministrin Zaev. Zoran Zaev ona vladenje ku është gjymashë. Qeverisja që e kishte Zoran Zaev në Strumicë tani e pasqyron në tërë Maqedoninë. Kjo është qeverisje e cila bazohet në dy karakteristika kyçe: presion, korrupsion dhe blerje votash. Të dy ngjarjet u mbajtën afër njëra tjetrës. LSDM-ja forumin e gruas e mbajti në ndërtesën e operas dhe baletit të Maqedonisë, ndërsa VMRO-DPMNE-ja shënimin e përvjetorit të Unionit të Forcave të Reja në objektin e Filharmonisë së Maqedonisë.